Shkenca dhe feja janë dy nga ndikimet më të përhapura që bota ka njohur ndonjëherë. Ideja se shkenca dhe feja janë në kundërshtim ka ekzistuar për një kohë të gjatë, por a ka ndonjë bazë të shëndrueshme, a është me të vërtetë kështu? Libri A e ka hequr qafe shkenca perëndin, a tregon se si mund të kuptojmë marrëdhënien mes shkencës dhe fesë, edhe nëse ato janë apo jo në të vërtetë në kundërshtim me njëra tjetrën. E për të folur për këtë gjë në këtë pjesë të programit Zgjo Pozitiv kam të ftuar Pëllum Randxha, drejtor i Institutit Biblik të Shqipërisë. Shumë faleminderit që pranove ftesën për shën pjesë këtë mëngjes e programit Zgjo Pozitiv. Të lutem, mirësi ju gjeta. Ky libër vjen në Shqip nga misioni Ungjëllor, por cili është qëllimi i vërtetë i autorit në lidhje me këtë libër? Ashtu sikurse e përmendet edhe në hyrjen tënde, në fillim dua të kujtoj që ky libër na tregon qartë se si të kuptojmë marrëdhënien mes shkencës dhe fesë dhe nëse ato janë në të vërtetë në kundërshtim me njëra tjetrën apo jo. Përveç kësaj, ky libër vjen për ne si të krishterë shqiptar për të na pajisur me përgjigje biblike dhe shkencore në lidhje me krijimin biblik dhe evolucionin. Ky libër vjen për udhëheqësit e kishave tona, po për çdo besimtar dhe vjen në gjithashtu në mënyrë të veçantë për intelektualet, ata që kanë dëshirë edhe kanë pyetje në lidhje me krijimin biblik dhe evolucionin dhe duan të mësojnë më shumë për ta. Çfarë të gjejnë lexuesit në brendësitë të këtij libri? Po libri ndahet në disa pjesë, në të vërtetë. Dhe autori fillon në fillim me një shpjegim se çfarë do të thotë shkencë, që do të thotë të dish. Shkenca kërkon që të zbuloj, të vëzhgoj dhe të kuptoj parimet dhe ligjet që sundojnë botën natyrore sot. Ajo nuk është statike, por është dinamike, jo një prodhim, por një proces. Ajo është një mënyrë të ditur e mbështetur në shpjegimin njerëzor të të dhënave. Nga ana tjetër, ngrihet pyetja, po Perëndia? Dhe Bibla e shfaq Perëndin si krijuesin sovran i të gjithë realitetit jashtë tij. Ai është person, përjetësisht ekzistues, i vetë zbuluar në Bibël si Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë. Ai jo vetëm që krijoi gjithçka, por ai mban në dorë gjithçka, siç thamë edhe më lart. Marrëdhënia e Perëndisë me njerëzimin bëhet personale në personin e Krishtit, Birit të Perëndisë. Autori vazhdon të na tregojë se edhe pse shkenca përkufizohet si më sipër, ai vazhdon të na shpjegojë se në realitet shumë shkencëtar punojnë fort për të pranuar dhe shpallur pohime kundër gjykimit të shëndosh dhe jo të vërtetuara nga shkenca empirike. Kjo, pasi në thelb të punës së tyre, është puna kundër Perëndisë si krijuesi dhe një qëndrimi thellë dhe materialist edhe ateist. Autori vazhdon më tej të na theksoj se shkencëtarët si njerëz të papërsosur që janë, kanë kufizimet e tyre dhe këtë e tregojnë edhe rezultatet e punës së tyre. Ka, për shembull, pohime shkencore të ndryshme, të pasakta dhe kontradiktore, të cilat me kalimin e kohës janë ndrequr edhe përmirësuar. Si sjell shkencën dhe shkencëtarët ky libër? Ai citon 24 shkencëtar me famë në botë në librin e tij, për shembull Newtoni, Flamingu, Einsteini, të cilët ishin të krishterë dhe e pan Biblën dhe shkencën të shkojnë bashkë. Ata dhanë kontribute të mira dhe kanë shpallur në të njëjtën kohë edhe besimin e tyre në Krishtin. Autori për shembull sjell citime të bukura prej tyre për lexuesin shqiptar. Ata janë pjesë e mira shkencëtarëve të krishterë në mbar botën sot. Pra nuk janë vetëm 24 që autori i citon. Në këtë linjë, autori vazhdon të na shpjegojë se të pranosh evolucionin ndonjëherë kërkon më shumë besim. Kjo pasi disa nga shkencëtarët kanë supozime në përqasjen e tyre dhe jo prova. Përballë këtij realiteti, autori vë besimin në personin e Krishtit duke shqyrtuar gjithashtu jetën dhe veprën e tij dhe ringjalljen e tij si një ngjarje historike. Dhe libri ynë mbyllet me një përshkrim të lajmit të mirë, pra Ungjillit të Krishtit. Perëndia e ka zbuluar veten në krijim, ai është krijuesi i gjithësisë. Ai ka zbuluar veten në Bibël, fjalën e tij të pagabueshme, si vetë ekzistues i përjetshëm, i gjithpërshtetshëm, i gjithdijshëm, tërësisht i shenjtë. Ai është dashuri. Dhe si i tillë Perëndia e ka zbuluar veten në Krishtin. Ky është kulmi i zbulimit të tij. Dhe çelësi për ta kuptuar krijimin dhe krijuesin është që të besosh në zbulesën e tij. Për ju personalisht, si ka ndikuar ky libër, sa bekim dhe inkurajim ka qenë për jetën tuaj? Me të vërtetë shumë.
Unë u rrita në një sfond ateizmi përgjatë komunizmit në Shqipëri dhe kur u prezentova për herë të parë me materialet e tilla si libri A e ka hequr qafe shkenca perëndin, mësova shumë gjëra të reja që nuk i kisha dëgjuar më përpara. E plotësova edhe më shumë atë që kisha nevojë të mësoja në lidhje me krijuesin, krijimin. Në të njëjtën kohë u befasova nga gjërat e rreme dhe të gënjeshtra që kisha mësuar në shkollë në lidhje me evolucionin. Edhe kështu, jo vetëm që ndikoi për të pasuruar besimin tim, por më aftësoi dhe më ndihmoi mua për të ndarë besimin tim në Perëndin si krijuesi që na ka krijuar në shembullin e tij, që na don edhe që dëshiron një marrëdhënie personale me ne. Në këtë mënyrë un kam mësuar të ndaj edhe më plotësisht u ngjillin me ata që nuk e kanë dëgjuar atë. Pse dëgjuesi tan duhet që ta lexojnë këtë libër? Cila është veçantia e tij? Po për të gjitha arsyet që kemi përmendur më sipër, për sa i përket përmbajtjes, vetë titulli i librit është disi provokues. A e ka hequr qafe shkenca perëndin? Nis me një pyetje, ku të gjithë dëgjuesit mund të gjejnë përgjigjen, nëse është kjo pyetje në mendjen e tyre. Ashtu është. Pra, ata kemi dëgjues, kemi njerëz të cilët vërtet mendojnë që shkenca e ka hequr qafe perëndin. Dhe autori do t'i sjell dëgjuesve, do t'i sjell lexuesve përgjigje shkencore dhe përgjigje biblike për këtë pyetje të madhe. Kjo është një arsye shumë e madhe për ta lexuar librin. Dhe pastaj patjetër, ka shumë lexues të cilët nuk kanë dëgjuar ndonjëherë për shkencëtar të krishterë. Dhe këtu do të mësojnë që ka njerëz të cilët ishin dhe janë shkencëtar, por në të njëjtën kohë kanë një besim personal në Jezu Krishtin si Zoti dhe Shpëtimtar i jetës së tyre, që në fakt është frymëzimi për ata që ta çojnë përpara veprën e tyre shkencore. Besoj se libri do të ishte një ndihmë e madhe për të gjithë intelektualët e krishterë, të cilët kanë mes të tjera pyetje të mëdha pa përgjigje në lidhje me krijimin dhe evolucionin, dhe kështu do të plotësonte këto nevoja në një urinë dhe në besimin e tyre, duke pasuruar dhe më shumë besimin e tyre. E për të gjithë dëgjuesit që e kanë dëgjuar intervistën tonë dhe janë të interesuar për ta lexuar këtë libër dhe për të mësuar më shumë mbi atë informacion që ju ndat me ne sot, ku mund ta gjejnë librin? Do t'i inkurajoja dëgjuesit që të marrin kohë për të lexuar dhe për ta studiuar këtë libër. Ai mund të gjendet në librarinë e Vllazërisë Ungjëllore të Shqipërisë, në librarinë e Qendrës Stefan dhe patjetër në pranë zyreve të Misionit Ungjëllor, që është botuesi i librit. Do ta mbyll duke thënë që nëse dikush ka pasion për të mësuar për krijuesin, për krijimin, për evolucionin, ky libër do të ishte një libër shumë i bukur për t'u bërë dhuratë. Unë të falenderoj që ishe pjesë e programit këtë mëngjes dhe faleminderit për të gjithë informacionin që ndat me ne në lidhje me librin A e ka hequr qafe shkenca Perëndin. Ishte një kënaqësi. Edhe për mua. Faleminderit.